E lënë hares prej më shumë se 25 vitër, zona shlagut ka nisur të shodritën investimeve. Rruga që të drejtonë këtë zonë thellë malore që prej vitesh ishte kthyer në makthin e banorve, i është nënshtruar një rekonstruksioni. Iniciativa ka ardhur në partneritet mes Bashkisë Vaudez dhe Kishës Katolike, që po sistemojnë këtë rrugë duke e bërë të kalueshme për komunitetin. Shumë shpejt do bëjmë të mundur fillimin e rekonstruksionit të fazës së dytë të këtij segmenti, për të bëtë mundur lidhjen deri me qendrën e njësisë administrative të shlakut. Kjo është bërë falë bashkëpunimit që bashkia ka pas me famullin, me i peshvin e Shkodrës. Me këtë rast duhet falenderoj edhe kryetarin e bashkisë për iniciativën që ka marrë dhe me premtimet që ka bërë për i vënë në realitet. Famullitari i zonës Dom Gjovalin Simoni shpreh se kjo ndërhyrje bëhet me qëllim lehtësimin e komunikimit të banorëve të shllakut që prej vitesh janë braktisur nga dora e shtetit. Shpresojmë dhe urojmë që vazhdimësia e këtyre punimeve ta kthejë në identitet këtë zonë paksa të harruar nga pushteti, ashtu sikur se edhe përmendëm, por kemi shpresë se fal këtij bashkëpunimi të ngushtë ne mund ta kthejmë pikërisht në identitet këtë zonë. Premtimet në vite nuk i kanë munguar banorëve të shllakut, por asnjëherë deri më sot nuk kanë parë të realizojë investimin në rrugë që drejton në këtë zonë. Faza e parë e rekonstruksionit ka përfunduar, ndërkohë që shumë shpejt pritet të nisë edhe faza e dytë, ku falë kësaj ndërhyre kjo zonë nuk do jetë më izoluar.